Sponsor i emisionit Medicina, Spitali Amerikan. Njoftim, Shitet një apartament në përbërje të të cilit janë dy dhoma, një kuzhinë dhe një sallon, me sipërfaqe 125 metër katror. Apartamenti ndodhet në qendër të qytetit pranë televizionit Apollon. Çmimi është i arsyeshëm. Të interesuarit mund të kontaktojnë në numër telefoni 70 43 28 dhe celular 069 20 66 033. Ky është sistemi i shpërndarjes së energjisë në vitin 2011. Një pikë takimi për ankesat e klientëve. Fatura online përveç dërgimit të zarfuar. Matje e konsumit me pajisje PDA. Investime në linja elektrike dhe nënstacione të reja. Numri i defekteve i përgjysmuar dhe koha e riparimit 8 herë më pak. Arkëtimet janë rritur dhe vjedhjet e energjisë janë ulur. Klientët lajmërohen për defektet dhe debitet e tyre. Faqe internet interaktive për konsumin e energjisë. ÇEZ Shpërndarje, i japim energji jetës tuaj. Ne fëmijëve nuk na i tregojnë të gjitha. Na thonë, do ta kuptosh kur të rritesh. Ndonjëherë mbyllin dhe derën që të mos i dëgjojmë. Por, vjen një moment që të tregojnë edhe ty diçka. Gjyshi duhet të largohet nga shtëpia për ca kohë. Do të takojë një doktor në spitalin e qytetit. Sa shumë jam mërzitur. E pse duhet të ikë gjyshi? Të rrijë këtu me ne, por edhe të vizitohet e shërohet. Se ne fëmijët besojmë që gjërat mund të rregullohen. Për herë të parë në Shqipëri, Telemjekësia, programi i fondacionit Vodafone Albania, mundëson vizitat mjekësore në zonat e thella dhe konsultat me mjekun e specializuar nëpërmjet rrjetit Vodafone 3G në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë, Kryqin e Kuq Shqiptar dhe Spitalin Higea. Universiteti Kristal. Vendi ku mund të bëheni inxhinier elektronik, politikan, jurist. Ky është vendi. Ku mund të bëheni infermier, farmacist, stomatolog. Ky është vendi. Ku realizoni pasionin tuaj. Ky është vendi. Me të gjitha komoditetet. Ky është vendi. Merrni informacione të shpejta. Ky është vendi. Katër kampuse, Tiranë. Edhe ky. Fier. Edhe ky. Korçë. Edhe ky. Kukës. Ky është vendi. Ku diplomoheni në bachelor, master i shkencave dhe profesional. Universiteti Kristal, kristalizo suksesin. Të frekuentosh sallonin e bukurisë Brunaldo, do të thotë të duash trupin tënd, të ndjesh të bukurën dhe elegancën. Trajtimet e fytyrës, flokut, duarve dhe këmbëve, gjithmonë me produktet më cilësore. Trajtim floku, prerje, krehje, Stilim, rregullim nusesh, këndi estetikës, manikyr, mbushje me xhel, zgjatim me tipsa, zgjatim me letër, thonj porcelani, pedikyr nga format më të njohura në Europë, maska për fytyrën nga firma Matis, tatuazhe vetullash, trajtim trupi kundër celulitit dhe më pas 30 minuta ushtrime në palestër. Salloni Brunaldo. Është licencuar nga Ministria e Punës dhe Çështjeve Sociale për kurse parukerie. Regjistrimet kanë filluar. Fustane nusërie dhe veshje intime të firmave Pierre Cardin dhe Lovely Girl. Salloni Brunaldo ndodhet në lagjen 11 Janari, përballë QTU Fier. Bisedoni dhe uroni miqtë dhe të afërmit tuaj për festat në Itali, Greqi, Gjermani, SHBA dhe Kanada, njëlloj sikur të flisni brenda Shqipërisë. Tarifat më të lira ndërkombëtare, vetëm nga Plus, vetëm 12 lekë për minutë dhe 12 lekë për SMS me shtetin që dëshironi. Plus, të përket ty. Nëse mendoni të investoni me Raiffeisen Prestige, sot është shumë e thjeshtë. Nëpërmjet fondit Prestige të Raiffeisen Invest, unë mund të investoj paratë në vendin tim dhe të përfitoj të ardhura të kënaqshme nga investimi im. Raiffeisen Prestige, krenar që investojmë në Shqipëri. Raiffeisen Invest, mundësi të reja për të rritur investimet tuaja. What a day I'm just walking with my friends around me I'm just walking with my friends around me I just let the sunshine surround me What a day I don't know where my feet will take me I don't know where my feet will take me I don't know where my feet will take me Është mirë kur jetojmë në një botë të hapur me të gjithë. Prandaj AMC sjell për herë të parë planet me kontratë all inclusive për të folur pa fund me të gjithë, deri në 320 minuta me operatorët e tjerë, deri në 1500 minuta brenda rrjetit AMC, deri në 2 GB internet 3G dhe me pajtim ujor që fillon nga 1000 lekë. E shohim botën si ti, plot mundësi. Mbani numrin që keni dhe bashkohuni me rrjetin më të shpejtë 3G. Ardeno. Prodhuesi më i madh i mobiljeve, karrigeve dhe kolltuqeve në vend. Vetëm 2 kilometra larg Tiranës, ekspozita Ardeno me 4 katet e saj ju jep mundësi të shkëlqyera dhe shumëllojshmëri për mobilimin dhe arredimin e çdo ambienti. Ardeno, teknologji e përparuar italiane dhe gjermane e përpunimit të drurit. Mundësi të panumërta zgjedhjeje në çdo kohë, me cilësi dhe shërbim të garantuar. Ardeno, ne mendojmë për komoditetin tuaj. Pas suksesit të padiskutueshëm në Tiranë, Spitali Amerikan tani ka hapur dyert edhe në Fier. American Medical Center Fier, pjesë e grupit të spitaleve amerikane. Përvoja e mjekëve turq bashkohet me investimin amerikan dhe përkushtimin e stafit të kualifikuar shqiptar. Kardiologji, kirurgji e përgjithshme, ortopedi, gastroenterologji, endokrinologji, pneumologji, nefrologji, urologji, ORL, pediatri, okulistik, laborator, radiologji, klinikë dentare. Tani, shërbimi mjekësor ka një tjetër dimension dhe është më pranë jush. Prenotoni vizitën tuaj në 034 23 21 23. American Medical Center Fier. Përqafoje jetën. Kur cilësia më e mirë përqafon shijen më të përkryer, lind një eksperiencë unike. Një eksperiencë që do doja ta jetoja çdo ditë. Mm, shije perfekt. Nuk e ndërroj me asgjë tjetër. 20 vjet cilësi që nuk më ka zhgënjyer kurrë. EHV, zgjidhni cilësinë. Kur një s'mjafton dhe do më shumë. Ngjyra plot. Shije pa fund. Provo një dhe shijo tre. Sepse tek ne një vlen sa tre. Dërgo një SMS me vlerë 800 lekë dhe përfito 2400 lekë. Telefonata dhe SMS kundrejt të gjithë operatorëve. Gjithashtu, mund të përfitosh edhe nga ofertat e Super Rini Ring. Ne këtë e quajmë Simfonia e Kënaqësisë. Super Rini Ring, si asnjë tjetër. 7 mars 15 shkurt 1 shtator 15 gusht Me 5 shtator, se do martohemi. Me depozitën kalendarike, ju përcaktoni datën e tërheqjes së depozitës tuaj dhe do të përfitoni interes monetar pa humbur asnjë ditë. Me depozitën Mirësevini, ju përfitoni norma konkurruese për afatet një, dy deri tre vjet, 7.6% në lekë për tre vjet dhe 4.5% në euro për dy vjet. Në Credins Bank, çdo ditë është më shumë para për ju. Kurdoherë që doni të kontaktoni dikë, ne jemi dora juaj. 100 vite përvojë, duke bashkuar njerëz dhe duke i bërë të lumtur. Emocione që arrijnë menjëherë në zemër. Kudo, i shpejtë, i sigurt, cilësor, ekonomik, deri në skajin e fundit. Nevojat tuaja na kanë rritur, besimi juaj na çon përpara, gjithmonë në shërbimin tuaj. Ne jemi Posta Shqiptare, një portë plot mundësira.